Po në vitin 2024, nga të dhënat buxhetore dallojmë që kem një dinamikë më të përshpejtuar të shpenzimit të buxhetit dhe kjo veçmas në të gjitha kategoritë. Për herë të parë, që nga pas lufta, pra i kemi mbi 3 miliard euro buxhet të realizuar dhe krahasuar me vitet e mëhershme 2023 apo 2022, në edhe në kategoritë kyçe tani kem pra një shpenzim më të lartë dhe këtu e kam fjalën për shpenzimet kapitale, dallohet që në vitin 2024 realizimi i investimeve kapitale ishte në një nivel më të lartë ose më të thënë ndjeshëm më të lartë se në vitet e fundit, themi 2023 apo 2022. Dhe realisht është shkalla më e lartë e realizimit të investimeve kapitale që nga viti 2018. Mirë po, pastaj një gjetje tjetër është që edhe tek pjesa e subvencioneve dhe transfereve sociale, rritja nuk ka qenë e ndjeshme, pra është mirë që të mos na shtohet shumë barra buxhetore nga ana e veçmas e transfereve sociale si vend. Në vitin 2024 janë mbi 10% rritja e shpenzimeve nga kategoria e pagave. Tek investimet kapitale vërehet që trend rritës në dinamikën e realizimit kanë të dy kategoritë, edhe qeveria qendrore, por edhe ajo lokale. Pra nuk vërehet një dallim i theksuar. Trendi apo dinamika e shpenzimit të buxhetit për kapitale është më me rëndësi të shikohet si tërësi, për shkak të arsyeve të ndryshme, meqë pra mund të ndodhin që vetë edhe bizneset të realizojnë punët apo të finalizojnë punët në pjesën e, më shumë në pjesën e dytë të vitit, disa tjera realizojnë në pjesën e parë. Viti 2024 lën hapësirë për të dëshiruar. Ka qenë një buxhet i një vlere prej 3 miliardë 360 milionë euro, një buxhet i cili vërtet nuk mund t'i përmbush të gjitha të gjitha objektivat dhe qëllimet e zhvillimit të qëndrueshëm të ekonomisë kosovare, mirëpo ajo çka vërehet është fakti që ekonomia kosovare është politizu. Derisa ka politizim të tillë edhe në buxhet, besoj që Kosova shumë më tepër dëmtohet se sa që mbështetet për t'u zhvilluar. Është një karakteristikë e kësaj qeverie fakti që deri në muajin tetor të vitit 2024 kemi pas një përqindje shumë të vogël të shfrytëzimit të buxhetit, qoftë në komuna, qoftë në nivelin qendror, është mjaft shqetësuese dhe në këtë aspekt besoj që duhet të rritet llogaridhënia, duhet të ketë përgjegjësi, po mbi të gjitha duhet dialog dhe komunikim të mirëfilltë. Qofse e bëni një strukturë nga niveli qendror në atë lokal, e shihni që do thotë orientimi i investimeve është shumë më tepër i ngjyrosur politikisht se sa që ka substancë apo ka projekte konkrete dhe tëra kjo vërtet është duke dëmtuar Kosovën në fusha të ndryshme, por nga keqmenaxhimi i buxhetit të vitit 2024 përveç qytetarëve, besoj koston më të lartë e paguan sektori privat apo komuniteti i biznesit, i cili është kontribuesi më i madh në grumbullimin e buxhetit. Mungesa e projekteve kapitale apo mungesa e investimeve në projekte kapitale po e ngulfat zhvillimin ekonomik dhe fuqizimin e sektorit privat, po e fuqizon sektorin bankar dhe në këtë drejtim sot më shumë fitojnë bankat komerciale se sa sektori privat. Dhe tëra kjo duhet të jetë një vërejtje që qeveria, cila do që të jetë në të ardhmen të mos përsërisë gabime si në kaluarën. Duhet të kuptohet që në 4 vitet e fundit buxheti total ka kalu cifrën e 12 miliard eurosh dhe kur e ke një cifër të tillë të buxheteve në periudhë kohore 4 vjeçare, besoj që mirëqenia dhe zhvillimi ekonomik në Kosovë është dashur të jetë shumë më i madh se që është për momentin. Sish në linjat sektoriale ka shkuar vija të caktuara të buxhetit që në kategori sociale dhe në disa kategori tjera që nuk kanë paga dhe mëditje dhe nuk kanë impakt zhvillimor. Fatkeqësia e madhe ekonomike është sepse investimet kapitale nuk kanë pasur shkallë të mjaftueshme të realizimit, e kjo ka rezultuar pastaj me krizë të madhe ekonomike dhe ka rezultuar me një rritje të madhe të çështjes së relacioneve eksport-import. Fatkeqësisht, e ritheksoj, dikun rreth 100 milion euro është i rritur shkalla e importeve krahasu me njëjtën periudhë të vitit kaluar. Pra, ne kemi një rritje enorme si asnjëherë më parë të importeve. Edhe kjo lidhet direkt me çështjen e implementimit, gjegjësisht realizimit të projekteve vendore në kategorinë e investimeve kapitale. Kjo ngecje, ky mosrealizim ka reflektu pastaj edhe në shkallë të lartë të papunësisë dhe moszbatueshmëria e këtyre ka dalur deri tek çështja e asaj që quhet migrim i të rinjve.